Teuta vijon me fitoret e një pasnjëshme duke hedhur hapa të sigurt për mbrojtjen e titullit kampion. Pas ndeshjes së fundit me plot 11 pikë diferencë me përballjen e së shtunës ndaj Apollonis, Teuta Basket ka një tjetër përballje. Sfida tjetër do të jetë ditën e mërkurë 22 mars në Pallatin e Sportit Ramazan Njala, përballë Tiranës. Ndeshja mësohet se do të zhvillohet në orën 18. Djemtë e Detit do të vijë në këtë ndeshje pas fitoreve të një pasnjëshme, ndërkohë që mësohet se ekipi është duke u përgatitur me stërvitjet intensive. Kujtojmë se të martën e shkuar, Teuta Basket siguroi një tjetër fitore me vlerë në transfertën e vështirë me Kamzën. Djemtë e Detit arritën të fitonin ndaj Kamzës në shtëpinë e këtyre të fundit me rezultatin 73-78, duke konfirmuar edhe një herë tjetër se është skuadra për të mundur. Pas dy fitoreve të fundit, Teuta Basket, krenaria e qytetit, ka një tjetër përballje. Ndaj ftojmë tifozërinë të mbështesë ekipin e tyre të zemrës, përfaqësuesin e qytetit, kampionen. Hyrja e lirë.